Përshëndetit e gjithve, nga unë Cindy Marina dhe mirë se vini në Ti Bë Gol. Sot jemi këtu për një super spektakol në Elbasan Arena, sepse sot presim ndeshjen që do mbyllin javën e dytë të kampionatit Abisnet Superiore. Partizani Laçi. Kja është një super spektakol pa tjetër dhe janë dy skuadra me një marrëdhënie goxha të mirë. Sot presim një ndeshje shumë të bukur dhe shpresojmë ndeshje me shumë golla. Unë nuk jam këto vetëm, jam me të gjithë ekipin e Over Sport, të gjithë ekipin e Ti Bë Gol dhe du të prezentoj me Chris Martiron, kolego im. Përshëndetje të gjithëve, Ti Bë Gol zhvendose tashmë në stadiumin Elbasan Arena, pasi ishim në Kukës për herë të fundit, tashmë do të jemi dëshmitar të sfidës mes Partizanit dhe Laçit. Me mua dhe Sindin sot është i ftuar Andi Lila dhe Bledi Shkëmbi, dyshja jonë e zakonshme e fushave të blerta. Javën e kaluar po vuanim nga vapa, sot u bëm pishman që s'kemi xhaketë. E vërtet, po ndoshta më mirë kështu freskët. Andi, përshëndetje. Përshëndetje. Sot kam përshtypjen je përgatitur prapë me pikat e forta dhe me pikat e dobta të skuadrave. Patjetër, jo vetëm sot, por në çdo 36 javë që ka kategoria superiore, do përgatitim për të gjitha detajet e kampionatit shqiptar. Nuk do të mungojë asgjë. Bashkë me ne në krahun tjetër të fushës është edhe kolegu Gent Alinani që si gjithmonë na sjell informacionet më të fundit, por edhe protagonist nga të dyja skuadrat. Do doja ta përshëndesnim Gentin dhe të na rrëfente disa nga informacionet, atmosferën si është në stadium dhe diçka shkurt në lidhje me të dyja skuadrat. Përshëndetje, të dyja skuadrat sapo kanë dalë në nxemje. Në fillim ishte skuadra e Partizanit që zbriti në fushën Elbasan Arenas, pastaj Laçi u bashkua tani pak minuta më parë. Lajmi kryesor që mund të them është debutimi i Albi Allës, i cili ja ka dalë të rikuperohet dhe do të jetë në qendër të mbrojtjes për skuadrën e Laçit nga minuta e parë, një rikthim i bujshëm në Abisnet Superiore. Dua të theksoj që kjo është një ndeshje shumë e rëndësishme për faktin se të dyja skuadrat vinë nga fitoret respektivisht në javën e parë të kampionatit dhe me një triumf ditën e sot me sigurisht do të tregojnë muskujt dhe do të marrin vendin e parë në klasifikim. Për këtë arsye pritet me shumë interes nga i gjithë publiku dhe tifozëria e të dyja skuadrave. Okej, Genti, të presim pas pak edhe me formacionet zyrtare të kësaj ndeshjeje. Ndërkohë, Sin, do doja që së bashku të jetnim pak një sy rezultateve të kësaj jave të dytë, sfidave që janë zhvilluar deri tani, një jave dytë e cila ka nisur me dy barazime, me Teutën dhe Bylisin, më pas me Kastriotin dhe Erzenin, për të vazhduar më pas me rezultatet e ditës së djeshme, fitore e Tiranës, që deri diku pritej, dhe më pas super spektaklin Loro Borici, ja dhe këshojme dhe grafikisht, fitoria e Vllaznisë në minutat e fundit kundër Kuksit. Sot do të ndjekim Partizani Laçi, këto kanë qenë rezultatet e kësaj jave dy deri më tani, por përpara se të futemi pak në një diskutim të shkurtër për këtë ndeshje, do doja pak të flisnim për çështjen e djaloshit të skuadrës Tiranës që dje së një dëmtim të rënd, por që fatmirësisht tashmë është jashtë rrezikut për jetën. Ky është një postim i bërë nga klubi Tiranës ku le të themi ngroh zemrat e tifozëve Bardhë-Bluveu vetëm ku thuhet se qevalia ka kaluar tashmë atë moment të vështirë, është jashtë rrezikut për jetën dhe klubi uron shërim shumë të shpejtë. Andi, ti ishe në stadium, e kipe nga afër atë moment, kam përshtypjen që ishte shumë i vështirë për të gjithë. Natyrisht, jo vetëm për ne që ishim pranishëm, por edhe për televizionistët që ndiqnin nëpërmjet ekranit, si bashkë me Bledin si ish futbollist, normalisht e para fare është jeta. Them drejtën, çdo njeri është me ndjenja dhe në komentin e Alban Xhianit lotët na shkuan si mua si Alban Xhianit, sepse ishte me të vërtetë një ngjarje që na friksoi shumë. Por falenderojmë Zotin që qefalia është një gjendje mjaft mirë shëndetësore, të paktën sipas informacioneve që ne kemi, dhe shpresojmë dhe urojmë që ai të rikthehet sa më shpejt në fushën e lojës. Let, ishte e vështirë edhe për ne që ndoqim nga ekran. Pikërisht, ishte një moment i vështirë, por të mos merremi shumë, të mos e kujtojmë shumë, sepse të gjithëve na vjen keq se Andi, ne kemi qenë prezente ndoshta për fat keq në disa situata, unë personalisht në karrierën time si futbollist, dhe janë momente që aty nuk të shkon mendja më për futboll, por vetëm për shëndetin. Si tha Andi, për fat të mirë, qevalia është mirë nga ana shëndetësore dhe shpresojmë që të kthehet, sepse vërtet djaloshi po bën një kampionat të mirë dhe nuk i duhet kjo në këtë moment. Urojmë shumë shërim të shpejtë. Kemi pak vështirësi, si nuk e kam pak vështirë të dëgjoj, po do donim që të ndaleshim pak tek rezultatet që janë luajtur deri më tani në javën e dytë.
ka qenë dy barazime mes Teutës dhe Bylisit dhe Kastrioti dhe Erzenit, barazime që të ridikur rezultatet drejta, apo jo? Pa, dy barazime që atër shka dhanë ekipet në fush, mendoj që morën atë që merituan gjatë 90 minutave. E tham, dje në studio që janë ndeshjet e para dhe edhe ndoj gabim ekipeve ju lejohe, sepse mendoj që disa ekipe akoma nuk kanë arritur në formën më të mirë, janë duke u ribër. Ndërsa i ndoqa me shumë vëmendje rezultatet e ndeshjes javës e ditës parë, pra Erzeni Ishiakut bashkë me Kastriotin e Krujës, zhvilluan një ndeshje shumë të luftuar, shumë të fortë, komplimente për dyja skuadrat, sepse treguan futbol me të vërtet burror në këtë ndeshje. Gjithashtu doja një kompliment për ekipin Erzenit, se është i vetmi ekip që akoma nuk ka psuar akoma gol. Ekipi kësaj skuadre në fazën mbrojtëse po tregon shumë vlera. Portieri Xhika bëri një pritje spektakolare në atë ndeshje. Ndërsa për sa i përket Teuta Bylis, gjithashtu një ndeshje e luftuar fort, një Bylis shumë argëtues në fushën e lojës, një pjesë e parë mjaft pozitive për ekipin e Bylisit, ndërsa pjesën e dytë me ndërhyrjet në formacion të trajnerit Arapi, skuadra e Teutës u pozicionua mjaft mirë dhe arriti të gjejë golin e barazimit me një goditje standarde. Por në intervistat pasnerë me trajnerët e dyja skuadrave respektive, ishin dakord që barazimi ishte rezultati më i drejtë, ndërsa për sa i përket trajnerit ekipit Bylisit, kishte rezerva për sa i përket arbitrimit. Ndërsa për ndeshjet e ditës dytë, normalisht ndoqa vetëm Tirana dhe Egnatia, një ndeshje me dy tablo, një Egnatia që ka posedu topin gjatë gjithë kohës, kishte shumë volum loje, shumë, nëse marrin statistikat blen, ekipi Egnatias ishte shumë më superior ndaj ekipit Tiranës, ndërsa ekipi Tiranës u tregua cinik dhe në dy dalje të tyre serioze shënuan dy gola me anë të Kallakut dhe të futbolistit që Hasani. Florent Hasani që... Që të ndërprej për një minut, por kemi Gentin në një lili direkte dhe këthejmi për sërit e diskutimit. Me drejtorin sportiv e ton Marinit, marim pak disa informacione, do shta kemi të reja nga Gentit dhe një lejme ekskluziv. Jemi me drejtorin e Partizanit, ne në Tibo Gol kemi bërë traditashme që para ndeshjeve, marim një për drejtorve të skuadrave. Jemi me ton Marinin, drejtor, fituat një javën e parë, si është gjendja skuadrës për këtë ndeshje? O, besoj që pas çdo fitore entuziazmi është ndryshe, fitoria t'jep moral, t'jep besim të vetja, skuadra është shfaqur entuziast në stërvitje, djemët kanë bërë shumë mirë, kanë qenë t'impenjuar, kuptohet, duhet besoj edhe pak kohë për të implementuar apo për të kuptuar gjithë shka kërkon trajneri, po besoj që jemi rrugën e dur, sepse shoh dëshirën dhe impenjimin e djemëve çdo ditë në stërvitje. Dhe kur ke një drejtor për para, nuk mund të shmanget një pyetje për merkaton. Janë ditët e fundit, nuk e din që ose pritën dojnë lëvizje vogël dhe Partizani apo jo. A e kësë skuadra është kjo që është tani? Neve si vjetë kemi ndjekur një politikë ndryshme, unë e kam përmandur dhe herë të tjera, jemi munduar të rifreskojmë pak moshën mesatare skuadrës. Kemi investuar në terma afat mesë, në afat gjatë me lojtarë të rinë shumë interesant. Në që se vjenë diçka e mirë, gjithmonë nuk i themi jo. Jemi në kërkim të një pozicioni që ndoshta do na ndimonte që të ishim më kompetitiv, por edhe në rast se nuk vjen askush, besoj që jemi të kënaqur me atë çfarë bërë deri tani. Për një qendërmbrojtës kemi diskutime, ndoshta nesër mund të mbyllet biseda përfundimtare, ndërsa për pozicionin tjetër tash e kemi jo si luks, por në rast se vjen atëherë është mirëseardhur. Qendërmbrojtësi është kampionatin shqiptar apo i huaj? Se di që emri nuk do të na thoni. Jo, jemi me një politikë ku preferojmë më shumë lojtarë vendas, sepse investimet besojmë që t'i bëjmë më mirë me lojtarët e dalë nga kampionati ynë. Jo se jemi kundra lojtarëve tuaj, sepse ata që janë cilësorë janë gjithmonë të mirë pritur, sidomos lojtarët që bëjnë diferencën, po në pikpamjen time edhe si ish pjesëmarrës i sektorit të transferimeve, mendoj që është e vështirë shumë që të gjesh lojtarë cilësorë që bëjnë diferencën që vinë me dëshirën kampionatit shqiptar. Portale ta shkruajnë malotat e Partizani, apo do presi? Jo, nuk besoj, nuk është një lajm i pavërtet, nuk është e sakt, nuk e di nga ka rritë lajmi. Besoj që malotat ka në shkruajnë i këmë kontrat me Egnatin, është pjesë Egnatjes, nuk ka qenë asnjë diskutime me Partizani, nuk kam se fshien për të pjesë. Ok, faleminderit dhe sukses. Po, Kris, për ju. Faleminderit, Genti. Kam përshtypjen që do përpiqemi ta zbulojmë ne atë emrin e lojtarit që vjen nga kampionati uaj, por vetëm pak më vonë.
Themi Bledi, më fal sepse ju ndërpreva bisedën, nëse keni gjë për të shtuar për ndeshjen Egnatia Tirana. Jo, jam dakord me Andin deri diku që Egnatia ndoshta pati më shumë qarkullim, por Tirana më duk më e qartë, domethënë dukej atë çka kërkonte, arrinte me logjik. E goditi Egnat janë pikërisht në ato momente ku Tirana e kishte pregatitur ashtu siç edhe trajneri Shej u shpreh pas ndeshjes dhe e thash edhe dije që personalisht Tirana më pëlqeu, vazhdon të më pëlqejë të dy ndeshjet e para, megjithëse ka bërë shumë ndryshime në formacion, në organik. Andredi, një pyetje për sa i përket ndeshjes djeshme, vuajë nga aspekti taktik që ekipi Egnatias gjatë gjithë lojës, edhe pse rezultati ishte 0-2. Në asnjë moment të futbolistët nuk i humbën pozicionet e tyre, pra vazhduan të luajnë me një 4-3-3 të pastër, ndërsa ekipi Tiranës, pas shënimit golit dytë, trajneri Shej preferoi që të fusi një qendër mbrojtës dhe ta bëj repartin e mbrojtjes me 5-3-2. Po, e drejtë u pa që Tirana ndryshoi rreshtim, ndryshoi lojtar, kurse ekipi Egnatias nuk ndryshoi, ndoshta trajneri Tetova mendon, sepse ti e di shumë mirë që ka trajnerë që mendojnë nuk dalin nga ai rreshtimi i tyre. Ne nga jashtë mund të preferonim që të ishte edhe ndonjë sulmues tjetër, por që gjithmonë duhet parë se çfarë ka mundësi ekipi, skuadra, trajneri, stolin e rezervave, pra lojtarët që janë të gatshëm. Dhe është shumë e rëndësishme që është fillimi janë, ti e di shumë mirë që kanë kaluar vetëm 2 javë. Egnatia është e ribërë, po thuaj se nga zero, me lojtarë që kanë ardhë vonë, nuk kanë qenë fazë pregatitore, dhe unë mendoj që këto javët e para edhe ekipeve që gabojnë ju falet diçka. Okej, unë mendoj që duhet futemi pak më në brëcita një të ndeshje së sotme, mes Partizanit dhe Laçit, të dyja skuadrat që vinë nga fitore një javët e fundit, një javën e parë që është luajtur. Partizani ka rritur të mposhtë Egnatian me një gol në sekondat e fundit të Skukës, ndërkoj që skuadra e Laçit tregoi potencialin e saj përballë Teutës së Durrësit me një fitore gjithashtu bindse 3-1. Si vinë tashmë këto dy skuadra përballë njëra tjetrës? Unë do doja që njëkohësisht ndiqnim pak edhe golin e Skukës në sekondat e fundit. A ishte një rastësi, le të themi, fat i Skukës në atë goditje, apo një Partizan që tregoi karakter duke përmbysur ndeshjen, duke besuar? Realizon Gjiro Skuka! Një gol fitoreje! Një prele vërtet! Në poshtet Egnatia! Në konshtes! Në fundin e takimit! Nga ky gran gol i Skukës! Minuta decizive. Skuka është një nga lojtarë që Partizani e bazan lojën e tij. Sot, në shpesh në ndeshjet e kaluara, kur shënon Skuka, del që Partizani del me fitore. A thuash sepse ekipi ka kaq shumë, besim tek ai, apo çfarë është arsyet që ai nosha i jep një boost? Pa tjetër, ne kishim Skukën në ndeshjën e fundit, e përzionë dhe lojtarën e ndeshjës, kështu që normalisht ai është një futbollist mjaft i talentuar. Unë e kam ndjekur të futbollist që nga Korabi i Dibrës, kur ai luante, më vonë me Dinamon dhe së fundmi vjet në fazën e dytë, ai kaloi u transferua te ekipi Partizani ku bëri mjaft mirë. Normalisht skuadra nuk është vetëm një futbollist që është vendimtar për çdo skuadër, por është e gjithë skuadrën në total. Ndërsa unë doja të diskutoja për këtë, për sa i përket kësaj ndeshje dhe me Bledi nga ana teknike, sepse Bledi është normalisht më profesor nga pjesa e trajnimit, ndërsa unë në pjesën e fushës lojës. Po, diskutimi im ishte sepse trajneri i Partizani luan me 4-4-2 në formën e rombit, ndërsa trajneri Laçit preferon një 4-3-3. Pra pikat e forta të skuadrës Laçit janë mesin e fushës, ku luan 4-3, dhe përpara në fazën sulmuese, ku janë 2-2, dy sulmues të Partizanit, dhe dy mbrojtës të Laçit. Këto janë pikat e dobta dhe të forta të çdo skuadre. Ndërsa për sa i përket ekipit të Partizanit, sot jam kurioz faktikisht të shikoj edhe dy mbrojtësat e krahut, sepse do kenë shumë vështirësi, sepse do jenë fare vetëm, si thon, lojë 1-1 me Mazrekan dhe me Spajiun krahun tjetër. Andi, mua personalisht më pëlqen shumë 4-3-1-2, ashtu si ka luajtur Partizani në disa ndeshje, apo edhe ndeshjen që kaloi. Po, si që dhe ty, që ndoshta Laçi do të jetë më superior në krat, vare se si mes fusha e Partizanit do të bëj atës postimin për të ndimuar mbrojtësat e krat, por ndoshta duhet të presim të shikojmë edhe formacionet, sepse
nuk i di, mund të kemi ndryshime, ndoshta edhe trajneri Partizanit mendon këtë që mendon edhe ti Andi. Në 10 ballafaqimet e fundit është skuadra e Partizanit që ka një bilanc pak më pozitiv, le të themi, ka 4 fitore, kundrejt 2 fitoreve të Laçit dhe pjesa tjetër e ndeshjeve është mbyllur në barazim. Sot, duke u bazuar pak në statistika, si vin këto dy skuadra, e sfidon Laçi Partizanin apo e sfidon Partizani Laçin? Duke marr parasysh edhe gjendjen e mirë që kanë të dyja skuadrat nga java e parë. Praktikisht në vlerësimin tim janë dy skuadra që normalisht nuk duan ta humbin këtë takim, sepse janë dy skuadra në letër pretendente për titullin kampion. Si Partizani edhe Laçi vinë në këtë ndeshje mjaft forta me kontingjente të tyre të plota. Partizani ka disa ndryshime, por edhe Laçi ka një ndryshim në mesën e fushës. Sot për herë të parë luan Albi Alla. Jemi shumë kurioz edhe ta ndjekim se si do të Albi Alla është antar i ekipit kombëtar shqiptar, pra është një futbollist që ka tërkuar veten kampionatin shqiptar. Ndërsa për sa i përket Partizanit, sot Denis Da Silva nisi si titullar në vendin e Carës, pra edhe për Da Silva jam shumë kurioz si të shoh se si do ai do të përshtatet me skuadrën e re, por edhe me skemën e re që trajneri Partizanit vendos se ekipin në fushë. Kanë gjithashtu dy ndryshime të detyruara në mesin e fushës për shkak të dëmtimeve, Mensa dhe Romero do duhet të zëvendësohet sot dhe vërtet presim të shohim se si do të reagoj Partizani me këto ndryshime, ndërkohë që Laçi pak a shumë edhe nga ajo që dëgjuam edhe nga konferenca e trajnerit, do të rështohet në tjetër mënyrë si kurse u përball me Teutën në javën e parë. Një çështje që unë do doja të diskutoja do të ishte ajo e Mazrekajt, një lojtar shumë cilësor, një lojtar që tashmë e njeh mirë kampionatin shqiptar. Do doja të ndiqnim pak edhe një pamje, një grafik që kemi përgatitur, Mazrekaj i Partizanit dhe Mazrekaj i Laçit, një lojtar që nuk zhgënjen. Ka pak a shumë të njëjtat shifra, por me Laçin ka një numër golash më të madh në raport me numrin e ndeshjeve që është më i ulët. Një koment nga ty Ant për patjetër. Me që Andi mbrojt si djathë, duhet të pri. Normalisht, ju e dini që, pra që eksperiencë keni me mua tani që kam i koment për çdo gjë. Normalisht për Mazrekajn nuk kam një vlerësim maksimal për këtë futbollist. E kam djekur gjatë gjithë kohës, ai luan një winger, një sulmues i majt. Unë gjatë karrierës time shpeshherë kam luajtur mbrojtës si djathtë. Normalisht do ta kisha shumë vështirë me një lojtar si Mazrekaj, por edhe Mazrekaj ndoshta. S'ke luajtur asnjëherë kundër, jo. S'kam luajtur asnjëherë kundër Mazrekajt, por edhe Mazrekaj ndoshta do e kishte vështirë kundër. Pas keni pas fat të dy. Dhe po thoja, Mazrekaj është një futbollist mjaft i mirë, vjet bëri shumë mirë për ekipin, për skuadrën e Laçit, por në këtë sezon mos harrojmë që kur Laçi sulmonte në vitin e kaluar vetëm me Mazrekaj në kraunën e majt, këtë vit është dhe Spaiu që sulmon kraunën e djathtë, pra është një Laç me të dy krahat që janë si dy Ferrari. Laç si ëmbëlsira për në jo, Mazrekaj ka shumë cilësi, nuk diskutohet. Ajo që ka ndryshuar te Mazrekaj, mendoj që është ndoshta vetë ajo pjesa e tij se si ai e mendon, se si ai është rikthyer. Pati një moment të vështirë në karrierën e tij. Meriton respekt Laçi, trajneri Duro që afruan, e rikthyen edhe një herë, sepse për mendimin tim është nga lojtarët me më shumë cilësi që ka pas ndonjëherë kampionatet shqiptare. Okej. Okay. Shoh Sindin që ka pak probleme me mikrofonin. Bledi, okay, mund ta ndihmoj. Të asiston Bledi. Faleminderit. Tani kemi një lidhje direkte nga agenti dhe do rikthehemi për streamin. Okej, okay, kam përshtypjen duhet kemi informacione zyrtare nga agenti tani. Po, i kemi informacione zyrtare, të cilat janë publikuar pak më parë. Skuadra e Partizanit që luan me 4-2-3, 4-3-1-2 më falni. Recepin Port, Hadroj, Bitri, Sota dhe Buxhelaj në mbrojtje. Rapaj, Matondo dhe Murataj janë ata që formojnë treshen për para tyre, ndërsa Fantazia e Hotit në mbështetje të dyshes Da Silva, Skuka, Teti Cara është ai që do të qëndroj në stol për këtë ndeshje. Ndërsa skuadra e Laçit do të luaj me 4-2-3-1 me Dajsinanin, Ruganovic, Velkovskin, Allën, Zikon, Manelarin, Turkaj, Spahiu, Babatun dhe Mazrekaj në mbështetje të Adelekes. Këto ishë informacionet linja për ju. Faleminderit Gendi dhe tani do rikthehemi me një diskutim tjetër. Këtë diskutator më fal se merr di topi. Andi ka marrë dhe topin tani. Nuk e di kë do të triploj nga neve. Normalisht ne kemi Bledi. Fakt duhet të ishte e kundërta, po hajde, po sot ja kemi lënë detyrat sulmuese Andit. Sot kemi ndryruar rolet. Po sin? Po.
Tani du diskutojmë pak për dy trajnerët e këta dy skuadrave. Partizani ka shkarkuar trajnerin e vjeçme Mehmeti dhe ka marrë trajner të ri italian. Ndërsa trajneri Laçit është gjithashtu trajneri huaj. Çfarë do të thënë për kampionatin me pas trajnerat e huaj? A është ardhmja e kampionatit të thjesht? Shumë interesante. Faktikisht do doja të plotësoja si janë të vetmit trajnerët huaj në këtë kampionat superior Vukičević dhe trajneri Kolela. Bledi, po pastaj për koment. Ja lëm Bledit, lutem an. Po Bledi e kam ndoshta pak më të vështirë sepse është trajner, kurse unë doja të bëj një sjarim, unë nuk kam plan që të bëhem trajner, kështu që do komentoj pa, do të pa konflikt interesi. Pra, ja ne keti Bled, me që jo, sa i përket tuaj, unë nuk mendoj që si futbollist, si trajner. Dy trajnerë të cilët ishin të gjithë skeptik një javën e parë dhe rezultuan suksesshëm. Në futboll ka lojtarë të mirë dhe jo të mirë dhe trajnerë të suksesshëm dhe jo të suksesshëm, ëh, sipas karrierës së cilit. Ne unë mendoj që duhet të mirëpresim, besoj që duhet do të bëjnë mirë, janë të dy të rikthyer e njohin ambientin shqiptar. Okej. Okay. Personalisht më pëlqeu mënyra se si trajneri Partizanit Mehmeti u shkarkua. Kjo ishte ajo që dua të them për atë çka kaloi Partizani dhe gjithmonë trajneri duket me rezultate. Do t'i shohim të dy se çfarë rezultate do të ketë. Kush triumfon sot? Po nuk e di, nuk dua të them diçka sepse nuk kam ndonjë dëshirë, por që okay. Shpresoj që të jetë një ndeshje e mirë siç ishte ajo e mbrëmshmja ku trajnerët ishin vendimtar me ndryshime, si për mirë apo edhe me gabim. Ndoshta Andi mund ta bëjë ndonjë parashikim. Jo, unë përsa i përket trajnerave, jam shumë dakord me Bledi Shkëmbin që mënyra se si trajneri Partizanit... Shumë e bukur dhe kjo grafika, trajneri i Laçit që mban atë copën e kuqe që duhet të ndalë demi në këtë rast i Kolelës Partizanit. Faktikisht, përsa i përket nëse më lejohet, nëse kam kohë në hapësirën, gjithmonë jam pak i çuditur për sa i përket ndryshimit trajnerit në minutën e fundit këtë Partizanin në humbjen e një ndeshje miqësore kundra Bylisit në Pogradec. Edhe afrimi i një trajnerit huaj, por për sa pash normalisht këtë gjë e thash një javën e parë, por sa pash me pjesën e parë të Partizanit kundra Ignatjes, ekipi la për dëshiruar. Ndërsa për pjesën e dytë, sapo ekipi doli nga dhoma e zhveshjes, pam një Partizan krejt tjetër. Kjo do të thotë që trajneri Partizanit meriton një vlerësim nga ana jon. Ndërsa për sa i përket stolit të Laçit, trajneri Vukičević, mos gaboj? Vukičević. Është trajner që u rikthye te kjo skuadra. Në pyetjen tonë kur ne e kishim përpara mikrofonit javën e kaluar, ai pyetja ishte që është më i mirë ky Laç i këtij sezoni apo Laçi i sezonit, fillim sezonit të shkuar. Ai thash Laçi i këtij sezoni sepse ka lojtar më të ri që i përgjigjen më tepër detyrave taktike që ai jep lojtarëve në fushën e lojës. I tham dhe bëm edhe një herë nusë dhe diun se si nusëroi. Ja tham edhe kë. E kishim vështirë t'ia përkthenim pak. Okej, një parashikimi shkurtër për përsfitën e sotme, a dhe diçka që të mos haroj, e kam për Andin, dje trajneri i Partizanit të shprehur në konferencë që nëse më pyesni për objektivat, është si të pyesni Juventusin në këtë moment, pra e krahason Partizanin me Juventusin. Fantastike, nëse ai, domethënë, e mendon këtë gjë, ku ka më mirë që një trajner i ka objektivat e qarta, sepse nëse ti e krahason vetën tënde me Juventusin, do të thotë që ti pretendon për kampion, pra Partizani normalisht pretendon për kampion jo vetëm këtë vit, por çdo sezon Partizani futet favorit. Blet, nuk e di ku ishe në fundin e sezonit. Është shumë shpejt sigurisht për ta bërë këtë lloj parashikimi, por pak a shumë si të duken të projektuara këto skuadra. Pa tjetër që të dyja mendoj që do të luftojnë për atë katërshen e parë, se për kampion besoj që pa tjetër të dëshira është dy klubeve apo dy trajnere, stafeve dhe të gjitha. Është rrugë e gjatë, ne kemi parë shumë ekipe nga eksperienca që nisen për të dalë kampion dhe përfundojnë poshtë, shumë më poshtë se sa e mendojnë, dhe kundërta që ka ekipe që nuk nisen me atë objektivin madhor, por janë të qeta në atë çfarë bëjnë gjatë rrugës, dhe arrin të jenë në zonën lartë. Po janë të dyja skuadra që të mirë bëra me lojtarë të mirë, me klube që kanë një mbështetje të madhe në çdo anë, sepse duhet edhe kjo, dy klube që punojnë mirë dhe të shohim se çfarë do të arrin. Po në raport me ekipet e tjera? Unë mendoj që janë pothuajse njësoj te themi Tirana apo Vllaznia, ndoshta personalisht e shoh Tiranën pak
nuk e di, më cilësore. Këtë vit po më duket më cilësore. Ndoshta edhe sepse ka stol pak më cilësor. Ndoshta edhe kjo. Po më pëlqen mënyra si po luan dhe si po i menaxhon situatat brenda dhe jashtë fushës. Nuk e di Sindi nëse ka diçka përpara se ta mbyllim. S'ka mas Gjakris, okay. Veç nëse kanë nai parashikim të tillë, do të thënë. Ka mund diçka nëse nuk e di diçka, është ky fakti që ndodhemi këtu sot në Elbasan Arena, luhet një super sfidë siç është Partizani Laçi, dhe të vjen shumë keq faktikisht kur shej që stolet e stadiumit pas nesh, por edhe përpara mund të shohim tribunën, janë ende të boshatisur gati. Duhet marrim parasysh që para pak kohësh po bite edhe shi, so. Okej, okay, kushtet janë, jemi në fund të gushtit, por gjithsesi unë mendoj që janë aq të tifoz të skuadrës Partizanit, po dhe Laçi ka gjithashtu mbështetës shumë të zjarrë, që ndoshta sot duhet ishin për krajet e ekipit. Pa tjetër, ky, nëse më e mu fjallin, ky është një stadium që kam kujtime personale të jashtëzakonshme. Normalisht, kur ky stadium më bëj ri, ndeshin debutuese kam qenë titullarve në Danimarkë, në Shqipëri-Danimarkë. Ndërsa më kujtohet goli i Bledi Shkëmbit në ndeshin kundra Dinamo Zagrebit. Ai na kujtohet gjithve. Ka bërë historinë. Sa po erdhëm jemi shumë familjarizuar. Një stadium i të mbushur me tifoz, jo vetëm të Skënderbeut, por gjithë. Patjetër, e bëra këtë parantezë për sa i përket që nuk mundemi që stadiumin ta shikojmë të boshatisur, sepse në fund fare futbolli luhet për tifozat. Nuk mundemi që të vim vetëm ndeshje Tirana Partizani, kur është derbi. Normalisht do vim edhe atë ndeshje, por nëse tifozët duan që skuadra e tyre Partizani ose Laçi ose çdo skuadër duhet ta mbështesin fuqishëm sepse në fund fare janë lojtarë tyre 12. Gjithashtu edhe klubet duhet të zhvillojnë politikat e tyre të afrojnë fëmijët nëpër stadiume me bileta dhe me filozofitë që ato mund ndjekin siç ndjek gjithë bota. Okej, Bled, bashkë ne do të jemi edhe në pushimin e pjesës së parë. Ne do duhet të ndalemi këtu për t'i lënë hapësirë komentit të kësaj sfide. Partizani Laçi do të ndjekim 45 minuta dhe para do të rikthehemi për një analizë të shkurtër në pushimin e ndeshjes dhe me Tibo Gol përsëri edhe me trajnerët në fundin e takimit. Partizani Laçi dhe në komentin kësaj sfide do të jem me Andi Lilën. Përshëndetje. Ndeshje shumë e rëndësishme kjo për krenën e klasifikimit, Andi. Shumë e rëndësishme sepse dyja skuadrat vinë si triumfuese në javën e parë kategorisë superiore. Gjithçka duket gati tani për të nisur. Java e dytë, shumë fat Partizanit, shumë fat Laçit, një sfida në Elbasan Arena me topin e parë që i luajnë Bardezit e Laçit. Dhe kjo goditje prerë dhe e rrezikshme e Rapajt. Raba një lojtar me goxha cilësi në ndeshjen kundra Sabortalos ishte njëri ndër më të mirët në fushë, në krahun e djathtë mes fushës Partizani. Vjen kjo goditje e Hoti, mbështon Dajsinani. Mario Dajsinani. Da Silva. Vjen kjo goditje jashtë. Fantastike, befasishme goditja. Por jashtë katër këndit, por edhe minutën e 17, kërcënueshëm Partizani. I afrohet golit. Qini të tërë, Rapaj. Rapaj është një futbolist me shumë cilësi. Të me një fitore. Të për tërguar edhe një vitër. Mazrekaj, mund të të kërcënim për portën e Partizanit, lëshon të prev! Mentor Mazrekaj, ishte qëndrore, Recepi zjat grushtat për para duke të vijuar topin. Dhe ishte një super mundësi për Laçi për të kaluar në avantazh. Vjen ky cross. Brenda zonës arrin të largohet nga Albi Alla. Pasi do të pres pyetësin. Dhe vjen ky goditje! Spektakolare, fluturimzi e Angjëllotit përfundon jashtë vetëm për pak. Shumë pranë golit Partizani. Angjëlloti flirton me golin. Spaiu provoka distanca. Shkuka, aksion fantastik, Shkuka, arrin të kaloj një tjetër lojtar, ndjek Mazrekaj, gjithje Mazrekaj brenda zonës, do të bëj kujdes, Shkuka, dhe ka, asgjë për momentin, asgjë për momentin. Ama sprinti i tij mbi 70 metra me topin këmb. Ta shohim pak, tu Mazrekaj e ka kuptuar që ka vjen brenda zonës, ka një kontakt, tu ka kontakt, arrin t'i vjet kontaktin, apo jo? U fut për ballë portës dhe ka kontakt. Me varë, do shkëta shohë, është fritur. E shohin të parën.
Shahini do të bëjmë shenjë për të ndryshuar vendimin e tij apo jo, tek pika penaltis, 11 metrësh për Partizanin në minutën e 43 të akorduar. Të vetëm penalti, merë përsipër tani. Godet dhe realizon Skuka, Giuliano Skuka, Partizani 1, Laçi 0, minuta 44, zhbllokohet sfida. I shënonte po me penalti Daj Sinanit në një Partizani Laçi 2-1. Manelari, Babatunde, brenda zonës Pahiu, sa pran golit Laçi, pran golit barazimit, me Spahiun. Një top i humbur i Skukës mes në fushës. Hey, mirë se vini përsëri në Tibo Gol. Jemi këtu në pushimin e ndeshjes bashkë me Chris Martiron në Shkëmbi. Bledi, kja pjesa parë ishte mjaft interesante. Partizani u duk sikur kishte një avantazh ose sikur ishte skuadër që po lunte më mirë, më shumë raste, dhe në fakt e përfundoi pjesën e parë me një gol, me një penalti nga lojtari Skuka. Si do të thotë pjesa e parë? Sinti komplimenta për analizën, më pëlqeu. Ja, nulur edhe pak temperatura, do prandaj jemi mbërthyer kështu. Pikërisht prandaj dhe lëvizin. Është e vërtet, Partizani bëri një pjesë parë më të mirë do thoja. Shfrytëzoi shumë mirë superioritetin numerik në mesfush, ku ka më shumë lojtar se ekipi Laçi, ndërkohë që Laçi superioritetin në krah me mbrojtjen e krahut nuk arriti ta bëjë mirë siç duhet. Duket që Partizani e kërkonte më me logjik të shkonte në sulm. Laçi mendoj që bëri gabim në goditje standard duke i lënë shumë hapësirë Skukës. Ku edhe te momenti penaltis mendoj që një lojtar me eksperiencë si Mazreka ndoshta duhet kishte bërë një faul taktik jashtë zonës dhe jo aty, pavarësisht se ishte penalti apo nuk ishte. Blet, pam një Partizan më kërkues në pjesën e parë, por edhe një skuadër si Laçi që ndryshe nga sfida e parë me Teutën, u tregua pak më tërhequr edhe në momentet që po provonte të dilte përpara, gjithmonë vetëm nga krahu i Mazrekat, nga krahu i djathtë pothuajse asgjë. Po, Kristi e drejtë, do me thënë, Laçi duke që kretë shumë më shumë lojën nga Mazreka. Mazreka. E mendoj që duhet të shpërndahet pak akoma më shumë edhe të lojtarët e tjerë të sulmit që duhet të marrin pak më tepër për sipër. Duke që Partizani te Mazreka i ka marrë masat mirë. Në çdo moment që Mazreka i merr topin, janë 2-3 lojtarë të Partizanit që shkojnë dhe luftojnë për ta marrë topin. Pra, kjo është dhe arsyeja mendoj që Mazreka nuk është ai që ne duam të shikojmë. Pavarësisht se disa gjëra të mira i ka bërë. Por e them që Laçi duhet marrin për sipër lojtarët e tjerë të sulmit. 2-3 herë vetëm ka funksionuar krahu i djathtë dhe deri diku ka rrezikuar. Debutimi i Albiallës deri tani këtë pjesë parë. Okej, si ndeshje e parë mendoj që është okej, është brenda pritshmërive, por jam i bindur që Alla do të jap goxha eksperiencë në mbrojtjen e ekipit Laçit. Sindi. Në fakt Laçi ka shitur disa lojtarë dhe ka lënë vend për lojtarët më të rinj në skuadër për me pas një rol më të madh, mund të them. Kë ndikon te skuadra? Po pa tjetër që ndikon. Mendoj që Laçit janë larguar lojtarë shumë të mirë, që në kampionatin e vjetshëm ishin nga lojtarët më të mirë të kampionatit, sidomos në mesfush. Të zvendësohen, pa tjetër që do kohë. Për mendimin tim, Laçi meriton komplimenta, sepse po thuaj se në çdo kampionat nxjerr nga 2-3 lojtarë të mirë, të rinj, dhe janë direkt ata lojtarë që bien në sy. Dhe jam i bindur që Laçi do të bëjë përsëri kampionatin e tij, një kampionat gjithmonë të mirë dhe që shkon në kupat e Evropës. Pjesën e dytë nga skuadra e Laçit. Tani mendoj që nuk kam asë çfarë të pres, patjetër që do të shikojmë një Laç akoma më shumë sulmues. Ndoshta ndryshim në emra jo, por mënyra e të luajtur, mënyra e shkuarit në sulm, mendoj që do të ndryshojë. Përpara se të ndalemi përsëri, do doja vetëm të shihnim pak momentin e penaltis, një moment vendimtar që përcakton fatin e sfidës deri tani. Momenti afër. Ishim shumë e vërtetë, në momentin që po zbristin në fush, e kemi parë nga pranë, ne po diskutonim. Ti e komentove që duk penalti apo jo? Bledi kishte pak dyshime, unë me sa duket e pas kam shikimin të mpret, për mendimin tim ishte ende pa u parë në varë 11 metrë, sepse vura re pikërisht këtë kontakt. Do të thotë që arbitri e penalti dhe është e drejtë. Sigurisht. Por që moment i rëndësishëm vendimtar deri tani, kam përshtypjen që varë me të drejtë akordon 11 metrësh, me sa duket ka patur një kontakt të lehtë
ja, këtu mund të dalloj më mirë. Momentin që i lë terren Skukës, Mazreka edhe në fund fare... E drejt, do më në mënyra e vrapimit të Skukës, këm dhe Mazreka që prejt pak rrugën ka ngoditur gjurin e Mazrekat, por e thash që pavarësisht penaltis, Mazreka ndoshta duhet kishte bërë faul më përpara dhe jo vetëm Mazreka, por dhe dy lojtarët më përpara, mendoj që duhet kishin bërë faul taktik duke pas parasysh shpejtësinë e Skukës. Dinamika, por kjo ka të bëjë shumë edhe me eksperiencë. Okej, do të shkëputemi për pak publicitet për të rikthyer me pjesën e dytë në momentin Alban Xhianit dhe Andi Lilës, ne kthehemi përsëri në Tibo Gol në fundin e takimit. Ndryrin nga mbrapa, topin thotë ka larguar Manellari dhe një Partizani, Murata i Rapa i lëshon të djathtën. E devion vitraun e portës Daj Sinani, një super goditje e Rapajt. Fantastike, fantastike. Me vërtet duam që presim që të shikojmë sa më shumë goditje tia drejt portës. Kjo ishte fantastike. Shosi lart. Dhe kalon gjithë me shtyllë Skuka. Sa pranë golit. Do të ishte një dy golësh për të. Giuliano Skuka, pozicion thuajse i pamundur. Është në pozicionin e tij Mazrekaj për disë sërinë e finteve. Gjithi Mazrekaj në kërkim të hapësirës. Mazrekaj nxjerr të pasim për Spahiun. Mundësia e mirë fluturim ti Spahiu. Nuk ka saktësi. Veprim shumë i bukur. Skuka. Skuka provon direkt në të djathtën. Donata Silva, vjen kjo goditje. Mjaft. E rrezikshme. Eda Silvës. Bukur topi për ta zonës. Hoti! Pa fat. Angel Hoti. Çfarë veprimi? Jashtëzakonshëm. Koordini perfekt, marrja goditja të gjitha. Vetëm fati i mungoi. Topi në shtyll. Da Silva. Fiton topi, goditja Cara. Pra ngolit dytë Partizani, nuk parin do të mbyllë ndeshjen. Tedi Cara, i të shansë për të kusht, që nuk arin do të përfitojnë në maksimum. Ekipi Partizanit përgëtohet tani në sëmuse e sajtë. Po të në kraun e majtë. Mazrekaj. E te Mazrekaj, provën të topër në zonës dhe, për pak sa nuk arin do të devijoj. Adeleke, shumë pranë golit barazimit, Laci. Mja thotë një devim fare i vogël. Dhe pse jo topi mund ishte në rrjetë, minutën e 86. Tjetër mundësi. Shënë të top, të kontroluar nga... Super ndales e Daj Sinani që blokon kështu Cvetanovskin. Tjetër reagim. Partizani përsëri nuk arrin dot mbyll ndeshjen. Da Silva. Ka një kontakt. Vjen kjo goditje që prell Daj Sinani e devion në goditje nga këndi. Në 36 për Partizanin dhe vjen këtu fitoria e dytë e Partizanit me një penalti të realizuar nga Giuliano Skuka, i cili e fitoi vetë dhe arriti ta dërgonte topin në rrjet. Përsëri një match winner, Skuka i jep një tjetër 3 pikësh Partizanit që kryeson renditën pas 2 javësh të kampionatit shqiptar me 6 pikë. Mister después una victoria en la primera jornada, un derrota. Ora, ¿qué no te ha gustado? De todas cosas mucho, no me ha gustado, no hemos jugado bien. La verdad que no hemos jugado bien, felicito al Partizani, jugó mejor que nosotros. Dhe pyeta trajnerin se çfarë nuk i ka pëlqyer nga kjo humbje në javën e dytë, thotë që shumë gjëra nuk më kanë pëlqyer, dua të uroj Partizanin për fitoren e këtë ndeshje. Nos faltó de todos, nos faltó agresividad, nos faltó intensidad, nos faltó concentración, nos faltó buen ataque, posesión de balón, de todo. No estoy contento, claro, muchos jugadores no han jugado en su nivel y por eso hemos perdido hoy. Na mungoi gjithçka në këtë ndeshje, na mungoi qarkullimi i topit, na mungoi agresiviteti, nuk ishim të qartë, shumë lojtarë luajtën në nivelin e tyre dhe për këtë arsye ne humbëm ndeshjen. Mister, 3 pikë të tjera dhe vendi i parë në klasifikim. Është shumë herët për të folur, po sa do të shpresoni që ta mbyllni në këtë vend gjithë kampionatin? Se finiamo il campionato con 6 punti, retrocediamo, penso, no? Nëse marrim kampionatin me 6 pikë, i bie që të rrezohemi. Quindi c'è ancora C'è ancora tanto da lavorare, abbiamo fatto una buona gara, ma sicuramente, viste le occasioni, bisognava chiuderla prima.
Sigurisht pa që kemi bërë një ndeshje mjaft mirë, kemi akoma shumë punë për të bërë, por mendoj përse përket ndeshjes kemi pasur dhe mjaft raste për ta mbyllur ndeshjen dhe jo për ta përfunduar në këtë rezultat. Përshëndetje përsëri nga unë, Cindy Marina, arritëm në fund të ndeshjes dhe ishte një ndeshje me plot emocione, me plot raste, por ku doli Partizani fitusi. Ishte ndeshje emocionuese për të dyja palët, por dua të di nga ju, Andi dhe Bledi, si të duk ndeshja sotme? Një ndeshje me të vërtet argëtuese për sa i përket skuadrës Partizanit. Ai zhvilloi nëse me Egnatin ai zhvilloi vetëm pjesën e dytë, një pjesë dytë shumë mirë, ndërsa sot ai zhvilloi gjithë ndeshjen, dominoi takimin. Ishte mjaft e mirë në qarkullimin e topit nga mbrojtja dhe gjithashtu spostohej me stacionin drejt sulmit. Kishte shumë raste për ta dyfishuar rezultatin. Gjithashtu veçohen disa element shumë pozitiv, siç janë Skuka që bëri një vrapim galopant mbi 70 metra me topin në këmbë dhe fitoi një penalti që kontaktin me mentor Mazrekën. Ndërsa skuadra për skuadrën e Laçit jo shumë gjëra, pak gjëra, të dy krahët e saj si Mazreka dhe Spahiu nuk treguan ato që treguan ndeshjen e parë hapse të kampionatit shqiptar. Kjo duket që kjo skuadër ka shumë punë. Normalisht mes në fushës ndoshta i mungoi sot edhe Ujkaj. Por skuadra Partizanit në vlerësimin tim e dominoi ndeshjen në të gjitha drejtimet. Okej, Bled, vetëm pas pak me opinionin tënd sepse kemi gati Gentin me njërin prej trajnerëve me trajnerin e Laçit, mos gaboj. Okej, do të presim, më njoftojnë që duhet presim edhe pak, do të kemi edhe pak vonesa për shkak përkthimit me trajnerin e Laçit, një Partizan që është superior në pjesën e parë dhe arrin ta ruaj ritmin edhe në pjesën e dytë. Madje i shumë fishon rastet. Po e vërtet, unë mendoj që Partizani e fitoi këtë ndeshje si loj, por edhe rezultat në mes fush. Do të thënë me 4 lojtarë kundra 3, fitoi çdo duel, ishte më i qartë teknikisht për të luajtur. Dhe mes fusha e Laçit, siç e tha dhe Andi, ndoshta mungesa, por nuk më pëlqeu, nuk bëri asgjë për të ndihmuar ekipin ndoshta te të dyja fazat. Laçi duhet të shfrytëzonte më shumë lojtarët e krahut, në asnjë moment mes fusha, qendra e mes fushës nuk arriti të çojë topin në momentin e dur në krah, ose për të krijuar atë 2 kundra 1, sepse Partizani luante me Rom dhe ne e tham para ndeshjes që ndoshta të do të jetë superioriteti i Laçit. Në asnjë moment nuk arriti ta provojë. E tham në pushim që Laçi ndoshta pret shumë më shumë nga Mazrekaj. Mazrekaj, unë mendoj që jo se ishte dobët, por kundërshtarët gjithmonë marrin masat e lojtarët që kanë dhe kishin marrë mirë këtë herë, kam përshtypjen. Bledi, nëse është e mundur një bashkëbisedim, normalisht një nga futbollistët që nuk shikohet shumë nga tifozët, por nga trajneri është po i domosdoshëm, ky ishte Matondo, me sushori përpara mbrojtjes, ka bërë bashkë me dyshen e qendrës mbrojtjes, ka bërë një ndeshje fantastike për sa i përket anës taktike në vlerësimin tim. Nuk e di, doja një opinion nga ty. E drejtë, edhe në kampionatin e kaluar, personalisht nuk ka pëlqyer shumë Matondo, është nga ata lojtarët që ne i themi bën atë punë në pistë, që ndoshta e shikojnë pak njerëz ose tifozëve nuk i pëlqen, por që për ekipin dhe për trajnerin ai është shumë i rëndësishëm dhe për mua sot ishte një nga lojtarët më të mirë së bashku me Hotin Skukën, por në përgjithësi Rapa e po, mes fusha e Partizanit më pëlqeu teknikisht, më pëlqeu si kërkonin të luanin futboll, më pëlqeu si kalonin në sulm, Hoti që bënte lëvizje vertikale në momentet që krijoheshin zona bosh, pra ishte një Partizan që siç e the ti ne na shijoi domethënë, ai bëri ndeshjen të bukur. Bledi, në disa raste skuadra e Laçit tentonte që të organizonte lojën nga mbrojtësit e saj, por kishte pothuajse të pamundur sepse si Skuka, Hoti dhe Da Silva ishin tre futbollistë që bënë një pressing shumë fuqishëm. Mos ndoshta skuadra e Laçit mund ta zgjidhte ndryshe qarkullimin e lojës. Tani, ti e di shumë mirë që varet edhe nga cilësit që kanë mbrojtësat, sidomos teknikisht. Unë mendoj që gjatë minutave Laçit i humbi dhe besimi. Dhe kur nuk ka besim për të luajtur futboll, atëherë fillojnë dhe gabimet. Mund ta kishte zgjidhur ndryshe, e provoi edhe me topat të gjatë nga portieri ose nga mbrojtja, por sulmi ose sulmuesi kryesor i Laçit në asnjë moment, kjo për meritet e të qendrave mbrojtjes të Partizanit, nuk arriti të fitoj po thuaj se asnjë duel. Dhe çdo top i kthyer nga mbrojtja, e fitonte ekipi i Partizanit,
Por që e thash, trajneri Laçi thotë që ky ekip është më i mirë për mendimin tim, jo. I mungon mesfusha e vjetshme, Laçi në mesfushë kishte lojtar më ekspert dhe më të vendosur, më të fuqishëm. Unë jam kurioz të dim opinionin e trajnerit, por si shpjegohet që ajo performancë e shkëlqyer e temi ndeshjen e parë Laçit pasohet me një performancë të tillë. Tani ishte Partizani shumë i fortë sot apo Laçi ndoshta nuk po tregon të gjithë potencialin që ka? Në vlerësimin tim, edhe Bledi Shkëmbi e tha mënyrën që unë e mendoj, në shumë raste ekipi i Laçit duhet sulmonte nga krahat me Mazrekan dhe me Spahiun, por nuk e bëri në asnjë moment që pjesën e parë u fokusua shumë te Mazrekaj, duke e lënë krahun e djathtë pothuajse të harruar. Pastaj u përpoqë edhe ta balanconte në pjesën e dytë. Ndoshta trajneri jepte direktiva më shumë Spahiut që të futej drejt qendrës, që të bëhen 4 kundra 4 në mesën e fushës. Por pika e fortë dhe pika e dobët që ne e themi shpesh herë, pika e fortë e Laçit sot do të ishin krahat, sepse si Mazrekaj dhe Spahiun lojnë 1 kundra 1 me Hadrojn dhe me Buxhelajin në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë u zvendësua. Duhet me patjetër të kalonin 2 kundra 1 me mbi pozicione të mbrojtësave, por nuk e bëri në asnjë çast. Andi, më fal, nëse të ndërprejva, por e kemi Gentin live me trajnerin e Laçit. A qëmë përse, Agethe, nuk ka shanse mos të t'fali, Andi. Po, Gent, linja për ty. Po, Kristi, jemi me trajnerin e skuadrës e Laçit, Vukicevic, i cili do të hapë milionin e ti të kësaj ndeshje. Mister, despues, una vitore në primera jornada, un de roda, ora, këmë do të agustato? De todas cosas, mucho, no me agustato, no hemos jugado bien. La verdad que no hemos jugado bien, felicito al Partizani, jugó mejor que nosotros. E pyeta trajnerin se çfarë nuk i ka pëlqyer nga kjo humbje në javën e dytë, thotë që shumë gjëra nuk më kanë pëlqyer, dua të uroj Partizanin për fitoren e këtë ndeshje. Nos faltó de todos, nos faltó agresividad, nos faltó intensidad, nos faltó concentración, nos faltó buen ataque, posesión de balón, de todo. No estoy contento, claro, muchos jugadores no han jugado en su nivel y por eso hemos perdido hoy. Na mungoi gjithçka në këtë ndeshje, na mungoi qarkullimi i topit, na mungoi agresiviteti, nuk ishim të qartë, shumë lojtarë luajtën në nivelin e tyre dhe për këtë arsye ne humbëm ndeshjen. Hemos tenido problemas con sus atacantes, hemos tenido problemas con su mediocampo, porque todos los duelos y prácticamente todos segundos balones hemos perdido y ha sido muy muy mal partido de nosotros, pero y en este mal juego hemos perdido de un penalti. Eso es fútbol. Ne i humbëm gjitha duelet me sulmuesit e Partizanit, në mesfush gjithashtu kishin probleme, humbëm duelet për topat e dytë dhe në të ndeshjet luajtur shumë keq, humbëm edhe me 11 metër. Ky është futbolli. Mister, es Laçi una squadra que depende de Mazrekaj e cuando él no juega bien, toda la squadra no juega bien. E pyes nëse skuadra e Laçit është e varur nga mentor Mazrekaj dhe nëse ai nuk luan mirë, gjithë skuadra nuk funksionon ashtu siç duhet. No pienso así. Si un equipo depende de un jugador, no es un equipo. Es un jugador y los demás hacen su trabajo. No, este es un deporte colectivo. Y claro, de todos se espera más, de Mazrekaj aún más, porque es muy, muy buen jugador y muchas cosas dependen de él, claro. Pero no solo de Mazrekaj, hay muchos jugadores que no han jugado en su nivel. Jo, nuk mendoj që skuadra e Laçit varet nga Mazrekaj, sepse futbolli është një lojë kolektive dhe nuk duhet mendojmë në këtë mënyrë. Sigurisht që nga Mazrekaj pritet gjithmonë më shumë, sepse është një lojtar shumë i rëndësishëm për skuadrën, por kjo ishte ndeshja e sotme, thotë trajneri. Nëse keni pyetje. Po, unë kam një pyetje. Në mesën e fushës, skuadra e Partizanit ishte me 4 futbollistë, ndërsa skuadra e Laçit me 3 futbollistë. Çfarë mund bënin ndryshe në këtë ndeshje? Çfarë mund zgjidhit diçka ndryshe në mesën e fushës, në qendrën e mesit të fushës? No es medio de campo, solo medio de campo. Nosotros sabíamos cómo Partizani juega, nos hemos preparado bien para este juego, lo que pasa es que no hemos jugado en nuestro nivel. Lo que a mí me molesta más, con el balón no hemos hecho nada. Yo entiendo que Partizani juega bien, que tiene un buen equipo, que están bien preparados, que están bien centrados, concentrados, con una ambición grandísima y con unos jugadores muy buenos y eso todo lo sabíamos. Sabíamos que son juegan un poco diferente de los demás y nos hemos preparado para este juego. Lo que pasa que a veces os parece que el contrario tiene 4, pero a veces nosotros tenemos 5.
si kon Babatunga, Spahiu, Mazrekaj and tu pivotes Ziku que jugó en medio campo porque no teníamos jugadores que nos faltaban. Manelari. Trajneri thot se nuk varet vetëm nga pjesa e mes fushës, ne e dinim që skuadra Partizani do të luante me 4 mes fushorë për para, ndërsa ne kemi mënyrën lojës tonë, thot nuk më pëlqeu thuaj se e gjithë pjesa tjetër e skuadrës, por varet se si e shes, sepse ne kishim 5 mes fushorë në qofë se përfshime dhe lojtarët e krave dhe ata të tjerë që ndimoni sulmin me Babatunden, me Mazrekan dhe Spahiun, dhe me 2 lojtarë për para mbrojtjes. Po, duke par edhe rezultatin, prisja ndoshta edhe nga fillimi, por sidomos pas pësimit të golit, ndoshta më shumë ndim nga mbrojtësat e kraut në fazën e sulmit për Mazrekan, sidomos në kraun e majt. Pas disa herë trajnerin që i kërkonte Turkaj të ngjitej sipër, por në asnjë moment nuk u bë, edhe ato disa herë që Turkaj bëheshe gati për të ndimuar Mazrekan mes fush apo lojtarë që kishin topin, në asnjë moment nuk u përgjigjen. Dhe mendoja që aty ishte pika ku mund të vinte Partizani në vështirësi. Hoy todo ha sido el problema, todo. Yo les dije, a partir de nuestro juego con el balón y después con la presión, después con concentración, nos faltaba de todo y por eso hemos perdido. Yo digo, y con este mal juego hemos perdido de un penalti, no hemos recibido un gol después de una oportunidad que Partizani tenía, claro, en segundo tiempo más. Nuk është vetëm ky problemi, thot gjithçka që bëm ishte një problem në këtë ndeshje dhe vazhdon të theksoj që e vetëmja gjë pozitive në kësaj sfidë është të fakti që humbën me një penalti dhe nuk pësuan një gol me aksion. Hemos reaccionado después de penalti, en el mismo minuto hemos tenido una oportunidad con Spahiu de cabeza, un minuto hasta final del primer tiempo, pero el gol que hemos recibido no se puede recibir 3 minutos antes de final del primer tiempo, un partido que contrario sí que tenía unas cosas más que nosotros, pero no tantas para que digamos que no hemos jugado un normal partido. No puedo decir bien, pero un normal. Pero después de penalti todo se cambió, claro. Gracias, mister. Trajneri thotë që ne reaguam më njëherë pas golit pësuar, por ishte shumë pak për të ndryshuar fatin e kësaj ndeshje. Faleminderit, Genti. I kthehemi pak më vonë. Kjo ishte trajneri Laçit, goxha i mërzitur dhe u shprej shpesh që asgjë nuk shkonte. Duket fair kjo përmbledhje? Në vlerësimin tim po, trajneri Laçit tregon që është një profesionist i madh. Normalisht kur skuadra nuk shkon edhe duhet i tregojmë. Gjithashtu ndoshta një pyetje mund t'ja bëjë trajnerit Laçit, sa ndikoi Ujkaj në mesfushën e Laçit, sepse në ndeshjen e parë kundra Teutës, ai zhvilloi ndeshje shumë të mirë, duke dhënë një asist mjaft të bukur. Por siç e tha ai vetë, një lojtar nuk bën diferencë në skuadër, por nëse një lojtar këtu dhe një lojtar atje, siç ishte Mazrekaj dhe Spahiu, ndit jo të mirë, ndoshta kjo bën komplet atë mozaikun që një skuadër futbolli të shkojë në shinat që trajneri don. E rëndësishme ishte që trajneri ishte në një vim me ne, pra i pak kënaqur me shumë gabime, asnjë lojtar nuk ishte në nivelin e tij ashtu siç e tha trajneri. Në pikat më të forta të Partizanit asnjëherë nuk i morën masat lojtarët e Laçit. Ndoshta jam i bindur që trajneri e ka parë kundërshtarin, ka ditë si ka lujt dhe të paktën teorikisht ka dashur të marrë këto maza, por që lojtarët në asnjë moment nuk ju përgjigj. Okej. Dorso më fal, një pikë pozitive, që mund të kemi, sepse është duke na pritur me trajnerin e Partizanit. Okay. Do të jap mundësinë për ta mbaruar iden. Shkojmë te Genti për të marrë opinionin e trajnerit të Partizanit. Hapësira është e jotë, Gent. Po, Kristi, jemi me trajnerin e Partizanit, i cili do ta shpjegoj ai dhe emocionet e fitore e kësaj fitore. Mister, 3 pikë të tjera dhe vendi i parë në klasifikim. Është shumë herët për të folur, po sa do të shpresoni që ta mbyllnit në këtë vend gjithë kampionatin? No vorrebbe sperare che lo chiudeva in questo posto, infine. Se finiamo il campionato con 6 punti retrocediamo, penso, no? Nëse marrim kampionatin me 6 pikë, i bie që të rrezojmë. Quindi c'è ancora Sì.
C'è ancora tanto da lavorare, abbiamo fatto una buona gara, ma sicuramente, viste le occasioni, bisognava chiuderla prima. Sigurisht, që kemi bërë një ndeshje mjaft mirë, kemi akoma shumë punë për të bërë, por mendoj përse për këtë ndeshjes kemi pasur dhe mjaft raste për ta mbyllur ndeshjen dhe jo për ta përfunduar në këtë rezultat. Kishit menduar një plan të qartë për këtë ndeshje për të bllokuar Mazrekain, duke qenë që ai ishte nga lojtarët më të rrezikshëm të Laçit dhe sot thuajse ishte krejtësisht jashtë loje? Beh, allora, io penso che una squadra debba lavorare al di là poi dei giocatori che hanno gli avversari. Mendoj që squadra duhet punoj për te, lojtarëve që ka kundërshtari, bëhet fjalë për lojtarët cilësor që ka kundërshtari, pra duhet punoj si squadra. Sicuramente la transizione negativa è una delle cose su cui stiamo lavorando di più. Pra përse i përket momenteve negative, është gjë kryesore që ne duhet punojmë dhe ta përmirësojmë gjithmonë më shumë në të ardhmen. Quindi non è un giocatore in particolare, anche se un ottimo giocatore, ma è una cosa che riguarda un po' tutta la squadra. Sì, pra nuk është, pra, e mendoj, Mazrekain ishin lojtarë i shkëlqyer, por nuk është problemi Mazrekain, neve duhet të funksionojmë komplet si skuadër dhe të njëjtën gjë duhet bëjmë edhe ndaj kundërshtarit për vlerësim maksimal. Mister, si është raporti i emocioneve tuaja në rast me fitoren dhe me faktin që skuadra humbi shumë raste? Jeni shumë i lumtur për fitoren, por njëkohësisht ndoshta edhe i mërzitur që nuk e mbyllën ndeshjen sa më shpejt. Si të mund të kontent apo la vitoria, o si të un po, a vetëm po manipulo, deluzo për le okazione che la squadra non ha sfruttato. Né una cosa né l'altra, sono contento per i tre punti perché noi lavoriamo tutta la settimana per cercare di fare tre punti. Perché l'unica cosa che ho detto il giorno della prima conferenza stampa è che questa sarà una squadra che cercherà sempre di vincere. Poi non ci riuscirà sempre, però ci proverà. Perché un aspirante in aspartita non è mica neanche vedo per tre picche. E come dichiarato nella conferenza per attaccare i Laçit, ne vedo che se noi marim tre picche, nesce pas nesce. Quindi sono tranquillo, c'è tanto da lavorare e c'è ancora una strada molto lunga. Noi amicet, kemi shumë punë për të bërë, pasi rruga është mjaft e gjatë. Ok, po Krist. Përshëndetje. Ndeshje shumë argëtuese, shumë e bukur nga ana e Partizanit. Një pjesë parë me Egnatian jo e mirë, një pjesë e dytë shumë e mirë dhe një ndeshje sot fantastike. Mendoni që kjo është skuadra e trajnerit Koleila apo është akoma do presim edhe pak që të shikojmë skuadrën tuaj? Për e bëj këtë pyetje për arsye sepse ju keni një kohë të shkurtër dhe në këtë mënyrë që po luan Partizani, a jeni ju një fenomen që keni bërë gjithë këtë punë brenda kësaj kohë të shkurtër apo është edhe meritet e trajnerit Mehmeti? È un merito dell'ex tecnico Bertano Mehmeti o questa è la squadra che di collega? Ma sicuramente il tecnico che c'era prima ha lavorato bene, perché sennò c'è tecnico Mehmeti ma prepara ca bërë një punë mjaft mirë. Perché se no la squadra non farebbe bene, quindi assolutamente bisogna dare a chi ce li ha i meriti. Në të kundër skuadra nuk do të bëndaj mirë dhe sigurisht do t'i japim meritat. Io sto solo cercando di mettere dentro alcuni concetti che secondo me sono molto importanti. Mos jesh pra po kërkoj dhe përpiqem që të fus konceptet e mia, kjo është pra gjithçka. Konceptet e mia që kam për skuadrën. Okay. Duke vazhduar, mendoj që konceptet të paktën me sa pash, sidomos në mesfush, me mesfushën në Rom, mendoj që sot trajneri është i kënaqur me mesfushën, me të katër lojtarët, fitoi çdo duel, më pëlqeu mënyra si luajti i katërshja e mezit fushës, Hoti, Matondo ishin dy pikat mendoj më të forta pa lënë mend janë të tjerët. Ma sì, penso che il merito di una buona gara vada diviso tra tutti i giocatori.
i centrocampisti hanno lavorato bene, ma hanno lavorato molto bene anche i difensori, hanno lavorato tanto anche gli attaccanti, hanno corso tutti, hanno fatto la fase di non possesso, quindi secondo me non è il caso di dire meglio uno o meglio l'altro. Si vince bene, abbiamo fatto 3 punti, poi lavoreremo in settimana sulle cose che possiamo e dobbiamo migliorare. Mendoj pra që kur skuadra funksionon mirë, funksionojnë të gjitha repartet. Do të thoja të gjithë lojtarët, jo vetëm reparti mes fushës, por edhe mbrojtja ka bërë mjaft mirë, ashtu sikurse edhe reparti i sulmit. Pra të gjithë kanë funksionuar mjaft mirë dhe kanë dhënë gjithçka. Por siç e thash, kemi akoma për të përmirësuar, edhe këtë do ta bëjmë duke filluar që nga seanca e ardhshme, pra në javën që na pret, për të përgatitur ndeshjen e radhës. Ok, faleminderit mister. Grazie. Edhe diçka të fundit Gent, nëse mund të kemi probleme me komunikimin, kështu që Andi Lila kishte edhe një pyetje të fundit megjithatë. Normalisht dohet ta pyesja trajnerin sepse dohet krijoj një ide më të qartë për këtë personazh. Normalisht dohet ta pyesja, a është ishte Matondo futbollisti i kësaj më i mirë i kësaj ndeshje? Sepse do krijoja atë opinionin e trajnerit, ndoshta nuk mund ta kemi sot, por mund të marrim opinionin tuaj. Ti e pe më nga pranë ndeshjen, duke qenë se ishe edhe në koment. Bledi gjithashtu e ka parë nga pranë. Cili mendoni ju se ishte lojtari i ndeshjes sot? Unë nuk do të them vetëm për një futbollist. Normalisht skuadra e Partizanit ishte në total luajti mirë, pothuajse të gjithë lojtarët janë mbi notën 6, por futbollistët që bën diferencën këto ndeshje ishte vlerësimi i Mishë Rapaj, Matondo është i pari, për mua ai është lojtari i ndeshjes. Gjithashtu Rapaj bëri ndeshje shumë mirë, Murataj gjithashtu bëri ndeshje shumë mirë, por Skuka dhe Hoti gjithashtu ishin rrezik permanent i mbrojtjes Laçit, por gjithashtu dhe duat të them që edhe zëvendësimet e Partizanit ishin mjaft mira, duke veçuar Tedi Carën, sapo futa ai kishte bëri 3 aksione të rrezikshme ku mund ta kishte ndryshuar skuadrën e Partizanit, por portieri Dajsinani sot ishte më i miri për skuadrën e Laçit. Unë do doja të shihnim pak klasifikimin në këto momente, duke qenë se ka përfunduar edhe java e dytë e Abisnet Superiore. Partizani pra është skuadra e cila kryeson e vetme me 6 pikë të plota. Sinjal i qartë ky tani për kundërshtarët, ndërkohë që skuadrat e tjera që vinë pas Partizanit në renditje janë Bylisi, Tirana me nga 4 pikë, më pas Shterzeni, vjen Laçi, Vllaznia me nga 3 pikë. Ja, unë mendoj që shumë shpejt për të parë klasifikimin, por Partizani i bën mirë që do ketë një javë të qetë për të përgatitur ndeshjen e ardhshme. Mendoj që në këto momente kjo është më e rëndësishme. Presioni i pikëve është gjithmonë, edhe javën e dytë, javë pas jave, por kur ti fiton java e stërvitjes për të përgatitur ndeshjen tjetër është gjithmonë më e qetë dhe ka shumë entuziazëm sesa ekipet e tjera. Mendoj që kjo është një pikë pozitive, apo jo? Pa diskutim, nuk e di Blend, a më mbështet në këtë analizë që unë do të bëj, duke dora e trajnerit, duke parë që në goditje standarde, mbrojtja e Partizanit qëndronte shumë lart, duke i lënë hapësirë portierit që të veprojë. Po, e vazhdojmë vetëm për pak të shkojmë edhe tek Rapaj, sepse është me Gentin tani në këto momente, një prej lojtarëve më të mirë të sfidës së sotme. Po Gent. Po Kristi, jemi këtu me Rapaj, një nga lojtarët më aktiv në këtë ndeshje të Partizanit kundër Laçit. Rapaj, një fitore shumë e rëndësishme që e ngjit skuadrën në vendin e parë. Sa ju motivon kjo për të vazhduar, për të mos e lëshuar më kurrë këtë vend? Kemi bërë një ndeshje shumë të mirë, kemi pasur rastet tona dhe në fund arritëm që të fitojmë ndeshjen. Dhe kjo na jep besim për të vazhduar ndeshjen e radhës kundër Bylisit që të marrim përsëri fitoren. Ndryshe nga trajneri Mehmeti, Partizani tani ka ndryshimin mes fushë dhe duket sigur aty përqendrohet loja. Ju luani disi më në qendër, ku ndjeni më mirë? Në këtë mes fushën në romb apo në atë tjetën që ishte me 2 dhe 3 përpara? Unë njësoj kam gjithmonë në çdo pozicion, edhe me profesor Mehmetin, edhe tani gjithmonë kam dhënë më të mirën në çdo pozicion. Ndjehem më mirë përpara mbrojtjes ose edhe në rolin mbrapa sulmuesit, por që në çdo pozicion të vendos për ai trajneri, unë gjithmonë do të jap më të mirën. O, Krist. Rapaj, vinit si të barabart, paktën për para sfidës, sa e vështirë ishte fitoria sot dhe sa shumë motivim ju je për ndeshjet e ardhshme, duke nisur nga jo e Bylisit e radhës? Kam parë edhe çunat që gjatë ditëve për para ndeshjet në stërvitje që japin maksimumin edhe kemi qënë përshëndruar në maksimum, edhe dinim të gjithë që duhet a fitonim të ndeshje edhe nisëm mirë ndeshjen, patëm dhe rastet tona edhe në fund e fituam dhe arritëm qëllimit. Përshëndetje Rapaj, Andi Lila. Jeni një nga futbollistët më me kualitet Superligës Shqiptare, pak në këto 2 javë. Në ndeshjen e parë, jo aq sa duhet, por në këtë ndeshje ishit me të vërtet fantastik dhe unë votova për ju si lojtari ndeshjes bashkë me Matondon.
Normalisht kisha një pyetje për ju, objektivat tuaja personal, sezonal, cilat janë? Pra sa gola dëshnor, sa asist? Gjithmonë faleminderit, në radhë parë gjithmonë unë mundohem që t'jap sa më shumë edhe nga viti që kaloi, mendoj se mund të shënoj akoma më shumë se sezonin e kaluar. Çdo futbollist normal dëshiron një kampionat sa më të fortë jashtë. Unë objektivi im personal ai është që të shitem jashtë dhe të luaj sa më mirë. Bravo. Jo, unë duke nisur këtu Rapaj, Bledi Shkëmbi, ke një rritje javë pas jave ose vit pas viti po e quaj, që kur ke qenë te skuadrat mund të mbaj mend dhe një këshill, nuk dua të të vëmë vështirësi me pyetje, sepse kuptoj pak a shumë si mund të ndihesh, por që këshill të vazhdosh në këtë rrugë, të përmirësohesh, sepse ke mundësit për të luajtur në kampionat më të fort, gjithmonë duke bërë mirë te skuadra që je dhe duke bërë diferencën, ashtu siç thot Andi, që pyet se sa gola do bësh dhe sa asiste do japsh. Faleminderit për këshillin dhe e kam e di dhe vetë të pjesë që duhet jap gjithmonë më shumë, edhe që besoj të cilësitë ime dhe të cilësitë mia për të luajtur një kampionat i më të fortë jashtë. Forca. Okej, okay, falenderojmë Gate për gjitha lidhjet e sotme. Okej, ne përmendëm disa futbollistë, edhe Rapajin që e kishim mundësinë që ta dëgjonim, por gjithashtu unë do të veçoja pak edhe performancën e Hotit sot, një lojtar që bëri shumë mirë në pjesën e parë edhe në pjesën e dytë. Skuka konfirmohet me dy gola. Do të thotë që nuk ishte rastësi ai gol në minutat e fundit, pavarësisht se sot erdhi nga 11 metrësh, por ajo që më bëri përshtypje ishte edhe një lojë mirë e Carës. Pra që minuta sa u fut, më njëherë rrezikoi skuadra duke gjetur shtyllën më pas, por edhe shumë ritëm të mirë dhanë minutat e fundit. Për sa i përket Hotit, ndoshta pra që minuta sa i luajti, ishte futbolisti që vrapoi më shumë, ai vrapoi pothuajse në çdo cep fushës, ai sulmoi mbrojtësit kundërshtar, i ngacmoi të gjatë gjithë kohës, ata mos qarkullonin topin. Gjithashtu ai ndihmoi shumë skuadrën në mesin e fushës, por edhe futja e Tedi Carës në fushën e lojës bëri që trajneri Kolejla të ketë dhimbje koke se çfarë kur zgjedhi formacionin titullar. Por gjithashtu u ndohet veçuar edhe një futbollist, nuk mundem ta le pa veçuar, ai është Hadroi, mbrojtësi i djathtë, bëri një ndeshje mjaft mirë përderisa ai pengoi Mazrekain pothuajse në 90 minuta, një futbollist që është e vështirë për çdo mbrojtës krahu që ta mbaj. Në përgjithësi sot katërshja e mbrojtës Partizanit ishte shumë e sigurt, pra me shumë pak gabime, pothuajse me çdo duel të fituar ndaj kundërshtarëve dhe Andi e di shumë mirë që lojtarët e mbrojtjes t'japin shumë qetësi. Japin shumë qetësi skuadrës, japin shumë besim lojtarëve që kanë para me sfusha sulmi. Dhe nuk ka qenë lehtë, sepse kanë zvaçuar një lojtar si Belica. Sota është duke bërë mirë në qendër të mbrojtjes, u bën dy ndeshje të cilat arrin të sigurojë rezultat pozitiv ekipit duke kontribuar. E drejtë, Sota, domethënë dy, siç e tha Andi, dy Matondo 3, pra ajo qendra aty e mbrojtjes ishin pothuajse perfekt. Sa i përket Carës, jam dakord me ju, ndoshta unë sot ishte pyetje për trajnerin që duhet kishte luajtur Cara dhe jo Da Silva, për mendimin tim. Zgjedhje guximshme kam përshtypjen. Po, pikërisht, por ndoshta trajneri mendon që duke luajtur Da Silva të vi sa më shpejt në formë, sepse edhe loja, edhe mënyra si luajti Da Silva deri diku nuk ishte në nivelin e gjithë të tjerëve. Edhe diçka, duke qenë se ne e përmendëm në fillim të emisionit, ka patur një emër që Genti pyeti edhe drejtorin Marini, një emër të njohur të publikut shqiptar sa i përket futbollit dhe ekipit kombëtar, Mërgim Mavraj është përfolur dhe flitet, pra është konfirmuar vetë nga futbollisti që ka nisur bisedimet me klubin, se ku kanë ngjecur bisedimet nuk e din, por që është një emër që përflitet për mbrojtjen e Partizanit këtë sezon. Çfarë lajmi është ky për tifozët mbi të gjitha dhe për futbollin shqiptar? Ky është, nëse Partizani bën këtë veprim, është ti bën gol, ai bën gol, domethënë Partizani me këtë veprim që do të bëj. Mavraj përveç një futbollist shkëlqyer është një mik i im personal. Ne edhe Rapaj tani në këtë moment tha që do mundohem që të luaj sa më mirë dhe transferohemi në kampionat më të fortë. Kurse ne po sjellim lojtar, nëse na vijnë lojtarë si Mavraj, ta pasurojmë sa më tepër kampionatin shqiptar, ta bëjmë marr kampionatin shqiptar. Deri tani është çdo gjë përshkon në perfeksion, edhe arbitrimi është nivele shumë të mira, organizimi, fushat, pra shpresojmë që të shkojmë këtë ritëm. Nëse nuk do të shkojmë këtë ritëm, ne këtu jemi do flasim. Ti bo gol është super form.
Sindi gjithashtu i zbukuron çdo stadium ku ajo merr pjesë. Bleti, faleminderit Andi. Bleti, dua të di, këtë Partizanin që pa me sot, sa mundësi ka të fitojnë kampionatin këtë vit, për mendimin tuaj? Sindi, këtë që pa me sot, unë mendoj që ka shumë shumë mundësin. Që ose do të luaj çdo ndeshje, zi kjo e sot mja, pa tjetër që... Pa tjetër që... pretendent akoma dhe më serios. Ndoshta po, por që në qofse luan në këtë mënyrë, që nuk ndodhë në futbol të luar gjitha ndeshit, ka që të mira, Partizani tregoj dhe tregon që është i gatshëm për të luftuar për titullin kampion, dhe unë mendoj që deri në fund do të bëj një gardë të bukur me skuadrat e tjera që ne mendojmë që janë. Unë do doja përpara se të ndaleshim të shkonim pak të flisim edhe për një çështje që ndoshta nuk është përmendur shumë edhe në media. Partizani po luan prej fillimit kampionatit me portierin Red Xhepi, ndërkohë që ka padur një Aldo Teqa që ka bërë shumë mirë, sidomos në kupat e Evropës, e kemi parë performancën, sidomos pritjet e penaltive. Zgjedhja e trajnerit, e fusim dhe këtë ke ato zgjedhjet e guximshme? Pa tjetër, duke pasur Aldo Teqen, gjithashtu edhe Alban Hoxhën, dy portiera që kanë treguar që kanë bërë mirë në videot e shkuara. Portieri Red Xhepi po ka një besim shumë madh nga stafi drejtues. Në ndeshjen kundra Ignatis ai bëri një gabim drejt për drejt i tij, por fati ishte me të pastaj që edhe skuadra arriti ta ndihmonte. Skuadra tregoi karakter dhe riktheu. Normalisht, por me sa po shikojmë rezultatet i javën drejt trajnerit dhe Red Xhepi po e meriton atë pozicion. Gjithashtu, për sa i përket pyetjes që Sindi i bëri Blendi Shkëmbit, që Partizani mund të jetë kampion, unë përveç kësaj, sepse kampionati është shumë i gjatë dhe ne nuk mund t'japim mendim kaq herët, në vlerësimin tim ne do të shikojmë që jam shumë i kënaqur, do të shikojmë një derbi shumë të fortë Tirana-Partizani në Air Albania. Pra, vendosja e stadiumit. Një stadium të mbushur, t'jemi sinqert me zorë presë që t'jemi atje tek ai këndi i fushës që t'japim ato verdiktet tona. Ka emocionet vërtet ai stadium. Okej, java e ardhshme fillon me superklasiken e futbollit shqiptar, Tirana Vllaznia. Ditën e premte ne do t'jemi përsëri në Selman Stërmasi, është konfirmuar vendi ku do të luhet sfida. Në orën 16 ndeshet Tirana dhe Vllaznia ditën e premte. Më pas do të luhet Kuksi Kastrioti, Erzeni në një derbi me Teutën dhe ditën e diel Bylis Partizani dhe Laçi Egnatia do të jetë sfida e fundit që do të mbylli javën e tretë. Pak le ta prekim këtë super sfidë, le të themi Tirana-Vllaznia, duke qenë se Sindi po kërkon të marr fjalën sepse është nga Shkodra edhe diçka duhet ta ketë. Mund ta shpreh që un jam tifoze me Vllazni, sepse jam edhe të rrume patjetër nga Shkodra, por desha edhe me përmend, sepse nuk mund të rri pa përmend kampionatin italian. Të shtunën kemi dhe derbin Milan-Inter, që do jemi me skuadrën tonë të Oversportit, Alban Gjihani, Florian Myrtaj, nuk do dim nga të shkojmë për para fundjavën e Qaushi, so ju mund t'i ndiqni të gjitha pa tjetër në Oversport dhe Tipo, por riklemi për sëri këtu të kampionati superiore. Diçka shkurt, vetëm për klasiken e futbolit javën e ardhshme Tirana-Vllaznia. Gjithmonë, ndeshje që për cilë emocione, gjithmonë si do që tjetë situata, gjëndja e skuadrave, është gjithmonë një ndeshje që ka dhe prodhon shumë. Këto ndeshjet e veçantat, këto dy javë, ne po e them na kanë kënaqë. Kemi parë ndeshje të bukura, ndeshje me gola. Shpresojmë shumë. Gola minutë fundit, shpresoj shumë që edhe kjo e premte me këtë klasike të jetë ashtu siç ne duam. Andi, Tirana apo Vllaznia? Gjithashtu kam qenë një ish futbollist i Tiranës. Ja, për me. Po, një ish futbollist i Tiranës. Normalisht ndeshje kundra Vllaznisë ishin ditë feste, jo vetëm për ne si futbollist, por edhe për ambientin bardhë-blu, edhe për ambientin e Vllaznisë. Një ndeshje e gjitha për të shijuar. Normalisht me zor po pres, sepse trajneri ose në konferencën e shtypit tha që do të gëzoj gjithmonë siç gëzohej tek ai gol. Ishte fantastika e goli minutën e fundit, por më fantastik ishte gëzimi i Mirel Josës që festoi edhe në pëlqimin. Ballere kemi parë profesorin. Ndoshta mund të jetë informacioni kësaj jave. Mirel Josa përveç ndeshjes mirë, por edhe për gëzimin që ai bëri. Blet, kujt i ke shënuar më shumë, Tiranës apo Vllaznisë? Nuk e mbaj mend. Ose ku ke dhënë më shumë asiste? Më duket se Tiranës, me sigurt ta dija. Se Tiranës, po. Po Tirana të bënde që të jepje më shumë nga vetja dhe kjo s'është për të fshirë. Nuk e di, Bledi Shkëmbi e ka provuar golin derbi apo jo?
E kam provu, po. E kam provu. Kam shumë kënaqësi jashtëzakonshme. Gjithashtu edhe unë, nuk duhet ta thoja, do duhet mbysni ti normalisht. Unë kam përshtypjen që duhet ta mbyll tani se po të vazhdojmë me batutat mes jush, nuk mbarojmë deri nesër. Shumë faleminderit gjithëve që na ndoqët edhe sot. Kemi qenë në Elbasan Arena për të përcjellë sfidën mes Partizanit dhe Laçit, një sfidë e cila përfundoi me fitoren e të kuqve që marrin gjithashtu edhe kryesimin me 6 pikë të plota. Na vijnë super sfida të tjera javën e ardhshme, duke nisur nga klasikja e futbollit shqiptar Tirana-Vaznia, por dhe sfida shumë interesante në vazhdim. Gjithashtu mes javë do të kemi shumë ndeshje të kampionatit italian, derbi Milanos me Gran Gol nga San Siro fundjavën e ardhshme. Gjitha këto do t'i gjeni gjithmonë në Oversport dhe Tibo. Natën e mirë, faleminderit Blend, faleminderit Andi, faleminderit shumë Cindy Marina. Gjithve.